Rreth 500 mjek dhe infermier marrin në dozën e parë të vaksinës kundër koronavirusit edhe në Korçë. Më pas procesi vijon me të moshuarit mbi 80 vjeç. Presidenti Meta u bën thirrje deputetëve të mos e miratojnë zgjatjen e koncesionit të rinasit, ku çdo që ka firmosur do të mbajë përgjegjësi ligjore. Lulzim Bash atakohet me sipërmarrës të energjisë dhe premton liberalizim të tregut, luftë pa kompromise edhe monopoleve dhe korrupsionit. Muaji i shkurt mbyllet me disa ngjarje të rënda kriminale në disa qytete, por hetuesit japin alarmin e shtimit të vrasësve me pagesë. Greqia shpërson masat në pikën kufitare të Kakavijës, nga e hëna do të kalojnë vetëm 400 persona në ditë, dyfishohet edhe koha e karantinës. Përshëndetje, do t'jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Fushata e vaksinimit kundër koronavirusit u shtri këtë dështun edhe në qarkun e Korçës. Rreth 500 mjek, infermier dhe sanitar po marrin në dozën e parë në një proces që do të zgjasë 2 ditë. Më pas, mjekët e familjes do të rekomandojnë të moshuarit mbi 80 vjeç për të bërë injeksionin. Ka nisur këtë të shtunë procesi i vaksinimit anti-Covid edhe në qytetin e Korçës. Gjatë këtyre dy ditëve pritet që të bëjnë injeksionin e parë rreth 500 bluza të bardha. Do të vaksinohen edhe nga Pogradeci, edhe nga Erseka dhe nga çfarë përfshin prefekturën e Korçës. Fillimisht është personeli shëndetësor, që të gjithë mjek, infermier, stafi mbështetës, si sanitare, të tjerë, dentist, të gjithë do të vaksinohen, pra e gjithë personeli shëndetësor, duke vijuar pastaj me moshat e treta dhe me personat të cilën ka sëmundje bashkëshoqëruese për të kaluar më tej për të gjithë popullatën deri në 18 vjeç. Mjekët e infermierët, të cilën morën dozën e parë, u shprehen se procesi kaloi pa probleme. Jam personeli i urgjencës së Korçës, infermiere, dhe sapo bëra vaksinën, jam shumë mirë. Kjo vaksinë ishte e nevojshme, sepse përderisa nuk po funksiononte me masat e mëra, duhesh e bërë. I pranishëm në qendrën e ngritur për dhënjen e vaksinës në ndërtesën e ish shtëpisë së oficerëve, ishte edhe ministri i mbrojtjes Niko Peleshi. Ai i paralajmëroi shtrëngim të masave në rast të përkeqësimit të situatës. Në rast se ne do arrim të kemi të mbajmë numrat, rastet në nivele që nuk na rrezikojnë në, si më thënë, kolapsimin e qendrave shëndetësore, spitaleve ku kurohen cmurët, masat nuk ka pse të shtrëngohen. Në rast se do të kemi, le të themi, afrim të këtij të kësaj mase kritike, patjetër që do të shtrëngohen masat. Forcat armatosura do të jenë në dispozicion të procesit të vaksinimit intensiv, masiv. Që nga fillimi i procesit janë kryer afro 11.100 vaksinime anti-Covid. Ndërkohë, në 10 ditën e parë të marsit, pritet që të vi dërgesa e parë prej rreth 14.000 doza nga kontrata me COVAX. Ndërsa në Vlorë, vaksinimi i personelit shëndetësor është drejt mbylljes. Zyrtarët atje kanë bërë gati infrastrukturën për të vijuar dhënjen e dozave në kategoritë të tjera më të rrezikuara. Kjo fundjavë shënon mbylljen e procesit të vaksinimit në qytetin e Vlorës për stafin mjekësor. Të dielën nis kryerja e injeksionit për personat që bëjnë pjesë në grupet e riskut. Vlerësimi do të bëhet nga mjekët e familjes, duke filluar nga moshat mbi 80 vjeç. Me shumë gjasa, ditën e dielë do fillojmë me moshat e riskut që janë mbi 80 vjeç, 80-90 vjeç. Do bëjmë një përzgjedhje të tyre në bazë të diagnozave dhe të smundshmërisë që ata kanë. Dhe rregullisht do vazhdojmë. Qendra e vaksinimit është hapur dhe nuk mbyllet më, sepse do të bie rradha atyre që do të jenë për dozën e dytë më mbrapa. Ndërkohë, kur numri të infektuarve është në rritje, kreu rajonali operatorit të shërbimit të kujdesit shëndetësor konfirmon se janë marrë 10.000 teste të shpejta për t'u përgjigjur kërkesave të qytetarëve. Kemi marrë 10.000 teste të shpejta që në çdo kohë ne mund t'i bëjmë, dhe edhe spitalet rajonale janë të pajisur me këto rapid test. Gjithashtu edhe me tamponet që ne i themi, ose testet e
nazofaringal. Krahas Vlorës dhe Korçës, procesi vaksinimit për të moshuarit dhe bluzat e bardha vijon në qendrat e dedikuara edhe në Tiranë, Shkodër, Elbasan, Berat dhe Kukës. Ndërkohë të hënën do të mbëri edhe dërgesa e radhës nga kompania Pfizer, sikurse njoftoi një ditë më parë ministri i Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu. Dhe po sot, Ministra e Shëndetësisë tha se procesi i vaksinimit të mjekëve dhe infermierëve do të përshpejtohet. Në këtë mënyrë do të përballohet më mirë dhe fluksi të shtruarve në spitale. Nuk është e lehtë që të përballosh këtë intensitet. Duhet të themi dhe duhet ta dinë edhe qytetarët që jemi në një situatë delikate të rasteve të pacientëve të shtruar. Dhe janë më shumë se 600 pacient të cilët janë duke u trajtuar në spitalet tona, qoftë në spitalin infektiv, në spitalin Shef Qëndroqi, këtu në COVID-3, në COVID-4 dhe në spitalet rajonale që tashme janë të hapura dhe duam që të përmbyllim pra në një kohë shumë të shpejt vaksinimin e stafeve tona mjekësore brenda 2 javëve të para të muajit mars, duke ecur gjithashtu edhe me vaksinimin e grupeve prioritare të popullatës, siç janë të moshuarit e grupmoshës plus 80 vjeç dhe më pas sigurisht që të vijojmë për vaksinimin e grupeve të tjera. Të hënën, kryeministri Edi Rama do të udhëtojë drejt Brukselit për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri. Këshilli mblidhet në mesditën e 1 marsi dhe do të fokusohet tek plotësimi kritereve për procesin e antarësimit të Shqipërisë. Mësohet se gjatë vizitës në Bruksel, shefi i qeverisë Rama do të zhvillojë takime me krerët e Komisionit Evropian, mes të cilëve Josef Borrell, përfaqësuesin e lartë të BE-s për politikën e jashtme, dhe Ursula von der Leyen, presidenten e Komisionit Evropian. Një ditë pasi ktheu në kuvend zgjatjen e koncesionit të aeroportit të Rinasit, presidenti Meta u kërkoi deputetëve që të mbështesin qëndrimin e tij. Kreu i shtetit foli për shkelje të shumta që sipas tij janë bërë nga shumë zyrtarë që do të mbajnë përgjegjësi ligjore. Presidenti Republikës Ilir Meta u ka bërë thirrje deputetëve të pranojnë dekretin e tij duke refuzuar zgjatjen e koncesionit për aeroportin e Rinasit. Një ditë pasi ka dorëzuar zyrtarisht kuvendit argumentat pse kjo marrëveshje nuk duhet miratuar, Meta ka deklaruar para gazetarëve se çdo deputet e zyrtari përfshirë në këtë çështje do të mbajë përgjegjësi para ligjit. Tieni sigurt që mas 25 prillit çdo çështje do të ndiqet me rigorozitet të plot. Çdo dëm që është bërë interesit publik, interesit të qytetarëve, çdo shkelje ligjore, çdo falsifikim që është bërë. Prandaj, ftova dhe të gjithë forcat e tjera politike përveç deputetëve që shpresoj të reflektojnë, edhe ato të cilat garojnë në zgjedhjet e ardhshme, që ta lexojnë me vëmendje. Meta ka shfryzuar zgjatjen e koncesionit të Rinasit për të kritikuar edhe reformën në drejtësi. Nëse do të kishim patur vërtet një reformë drejtësi të suksesshme, kur nuk do të kishin guxuar ministrat, qeveria, po edhe vetë kuvëndit të bënte këto gjëre që ka bërë dhe që juftoj shumë që ti lexoni, ashtu si kurse nuk do kishin guzuar të bënin dhe shumë gjëra tjera, pa afera të tjera. Nga ana tjetër, kryetari i shtetit ka sulmuar qeverinë për mënyrën si ka menaxhuar pandeminë e koronavirusit. Dhe ju e dini se kush ja vuri tritolin pikërisht në ato kohë dhe në ato momente teatrit të kombëtar, pikërisht në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme të pandemisë. Po kështu ju dini përpjekjet që kemi bërë vazhdimisht për të mbështetur çdo nismë që ka qenë në funksion përballimit të pandemisë, por edhe të gjitha kërkesat që kemi bërë duke u bazuar në situatën reale. Një ditë më parë, presidenti i Republikës Ilir Meta bëri thirrje për transparencë për planin e vaksinimit, duke kërkuar që të ndryshohet strategjia anti-Covid për shkak të rritjes së numrit të qytetarëve që kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit. Një treg me rregulla të drejta loje sipas Lulzim Bashës është një nga angazhimet kryesore të opozitës. Kreu Demokrat takoi edhe përfaqësues të shoqatës së energjisë duke premtuar liberalizim në këtë sektor. Lideri i opozitës Lulzim Basha shfryzoi një takim me shoqatën e energjisë së rinovueshme për të premtuar luftë kundër monopoleve nëse Partia Demokratike fiton në 25 prill. Gjatë këtij takimi Basha theksoi se krahas uljes së taksave PD-ja
synon të vendosë rregulla të qarta për të përmirësuar klimën e biznesit. Sigurisht do garantojmë fair play, është detyra jonë. Pjesë e kësaj detyre është të japim fund monopoleve de facto dhe de jure që janë krijuar. Për ne interesi publik është themeli i gjithçka. Bashkë ka theksuar se e djatha synon të liberalizojë tregun e energjisë elektrike. Ne do të reformojmë këtë sektor duke bërë liberalizimin e vërtet të tregut, jo atë në letër që na tunte virtualisht edhe para dy ditësh kjo qeveri që dështoi me bursën e energjisë. Duke filluar me mirë administrimin e kompanive publike, të cilat janë të fundosur nga korrupsioni, paaftësia dhe nepotizmi. Lufta kundër korrupsionit është premtimi më i madh i Partisë Demokratike. Problemi i parë, do keni një derë, jo 1000 dyerë ku shkoni të trokisni. Dhe ajo derë nuk do hapet me kafe, me zarfa, me telefonata apo me miqësi. Por do të garantojmë transparencë totale sipas përvojave më të mira, antikorrupsion dhe transparencë totale, që ajo derë të jetë dera shërbimit nga jush. Dhe shërbimi vetëm që do kërkojmë ne nga ju, janë këto 15.000 vende dhe punës që keni hapur, ku ndërtuat këto që keni deri më sot. Ti dy fishoni. Sipas Bashës, një klimë më miqësore ndaj biznesit e garantimi konkurrencës së lirë do sjellë jo vetëm vende të reja pune, por do të shoqërohet edhe me uljen e çmimit të energjisë elektrike. Shohim zhvillime të tjera edhe muaj shkurt, po mbyllet me disa ngjarje të rënda kriminale që tronditen vendin në Tiranë, Vlorë, Fier e tjerë. Por më shqetësues për hetuesit është fakti se autorët e këtyre krimeve mafioze janë vrasës me pagesë. Një bilanc i frikshëm është shënuar në muajin shkurt sa i takon vrasjeve mafioze në disa qytete të vendit. Ajo që bie në sy në këtë ngjarje kriminale është fakti se në tre ngjarje dyshohen se janë përfshirë nga vrasës me pagesë. Me një shkurt u ekzekutua brenda makinës së tij shkelzen kastrati. Ngjarja ndodhi në mes të ditës, duke terrorizuar banorët e Fierit. 42 vjeçari u ekzekutua nga persona brenda një automjeti tip Range Rover, i cili u gjeti djegur me pas në periferi të Fierit. Efektivet e Fierit identifikuan dhe shpallën në kërkim autorët e ngjarjes: Albert Zaja, Elmir Tufa, Elson Gjecuka dhe Roland Cara. Autorët e dyshuar si vrasës me pagesë kishin të paktën 2 muaj që vëzhgonin viktimën. Ngjarja tjetër kriminale tronditi qytetin e Vlorës. Gentian Qari u ekzekutua mbrëmjen e 6 shkurtit në lagjen 29 nëntori. 40 vjeçari ka qenë i dënuar me 11 vite burg për drogë në Itali. Për shkak të dënimit me drogë, pista hetimit është përqendruar tek larja hesapeve. Vrasja tjetër që dyshohet të jetë kryer me pagesë është ajo e Behar Sofis. 66 vjeçari u qelluan në mes të Tiranës në afërsi të piramidës me 2 plumba nga një pistolet me silenciator. Vrasja e bosit të trafikut të heroinës nga Turqia dyshohet pikërisht të ketë ardhur nga trafiku i lëndëve narkotike. Pistat e tjera ku pohetohet është konkurenca bizneseve apo ajo e pastrimit të parave. Sofia ishte dënuar me përpara për trafik droge në Turqi. Emri i tij doli në skenë edhe në vrasjen e 4 efektiveve nga drita ndajti. Po në muajin shkurt vrasësit me pagesë kishin shenjestruar edhe Gjon Menën. Ishin pikërisht kushërinjt Enver dhe Edmond Jakimi, ata që ishin paguar nga Gjergj Sukali për të ekzekutuar me tritol biznesmenin Mena. Fatmirësisht Mena u plagos dhe i shpëtoi atentatit në mjetin e tij. Enver Jakimi rrëfeu se ishte Cukali që i kishte premtuar 30.000 euro për vrasjen e Menës, por i kishte dhënë vetëm 2.000 euro. Prej datës 1 mars, Greqia pritet që të ashpërsojë masat e saj anti-Covid në Kakavi. Kufizimet e reja kanë të bëjnë me reduktimin e personave që do të lejohet të futen në territorin grek. Nga 750, që është numri i pranuar deri më tani, vetëm 400 shtetas do të lejohen që të kalojnë kufirin gjatë ditës. Gjithashtu, karantina e detyrueshme nuk do të jetë më 7 ditë, por do të dyfishohet në 14 të tilla. Mësohet gjithashtu se orari lëvizjes pritet të ulet duke lejuar qarkullimin 12 orë, nga ora 7 në mëngjes deri në orën 19. Edhe pse më parë ishin përjashtuar nga testimi shpejt, me masat e reja edhe shoferët e kamionëve janë të detyruar që të pajisen me një të tillë nëse duan që të kalojnë kufirin drejt vendit fqinj.
Plazhi i vjetër në Vlorë po ndryshon thuajse çdo vit. Uji i detit ka përparuar drejt tokës duke dëmtuar si rërën ashtu edhe pyjet. Erozioni është duke kërcënuar sipërfaqe të tëra plazhi dhe pyjesh në Vlorë. Kto janë pamjet në zonën e plazhit të vjetër në afërsi të Triportit ku pishat 70 vjeçare kanë përfunduar në det. Via bregdetare për plazh që ka qenë rreth 100 metra sot është e tëra në ujë. Specialisti i mjedisit Simoriba i thotë se shkaqet nuk janë vetëm natyrore. Shikojmë detin se sa thellë deti ka hyrë në tokë, se çfarë ka ndodhur, sepse këtu ne gjejmë gjurmët e tokës në det, që ka mbi 50 metra në thellësi të detit, gjenden gjurmët e tokës, dhe gjejmë gjurmët e detit në tokë, shikojmë këtu gjithë të pemë, gjithë të katastrofë mjedisore ambientaliste gigante, kjo është katastrofë, që të eliminohen të zhduken gjithë të pemë, që të eliminohet gjithë kjo sipërfaqe toke, dhe ta marrë i deti pse. Kjo ndodhë, nuk është se shtuar ujë detit, po kjo është sepse deti gjithmonë më tepër bën dalgë më të fuqishme, ka më tepër fortuna, ka më tepër tornado, ka më tepër fenomene ekstreme që nuk kanë qenë kaq ekstreme asnjëherë. Të ruajmë dhe të shtojmë pemët. Ajo është magjia që përmirëson kushtet klimatike. Por në bashkinë e qytetit nuk ka ende një studim për të ndërhyrë në parandalimin e këtij fenomeni. Ka një shtrirë rreth 1 kilometër ku ka vite tëra që është i ekspozuar dhe kjo duket qartë edhe me vijën e bunkerëve të mbrojtjes që ishin bërë në kohën e sistemit të kaluar, të cilat sot aktualisht ndodhen në det. Ka filluar tash po futet det tek rrjeshti i parë i brezit të pishave. Është një problem, është një shqetësim që neve kemi. Duhet të bërë një studim në cilin përfshihen ekspertë të fushave, pra edhe specialistë hidroteknik, edhe specialistë të pyjeve. Mendimi i përbashkët që do konkludojmë në shtyrë, do arrinë një përfundim që në fund do kurorëzohet me një projekt zbotimi. Ekspertët e mjedisit në këtë qytet apelojnë që edhe qytetarët të kontribuojnë për të mbrojtur natyrën dhe të ndalojnë shkatërimin e saj. Vaksina e kompanisë Johnson & Johnson është rekomanduar për përdorim emergjent nga një panel këshillimor ekspertësh i administratës amerikane të ushqimit dhe të barnave. Tashmë pritet autorizimi final për vaksinën e tretë të disponueshme në Shtetet e Bashkuara dhe të vetmin produkt që injektohet me një dozë. Vaksina e kompanisë Johnson & Johnson mund të ruhet në temperatura normale frigoriferike, duke e bërë shpërndarjen e saj më të lehtë se sa dozat e kompanive Pfizer dhe BioNTech, si dhe Moderna, që përdorin teknologjin RNA dhe që transportohen në temperatura ekstremisht të ulta. Bisedimet mes zyrtarëve të komunës së Tuzit në Malin e Zi me shumicës shqiptare dhe përfaqësuesve të qeverisë nuk kanë përfunduar me rezultatet e pritura. Objektet e hotelerisë janë mbyllur edhe pas rezistencës së qytetarëve, ndërsa kryetari i komunës Nik Gjiloshaj u ka bërë thirrje qytetarëve dhe furnizuesve të ushqimit që të respektojnë masat derisa të miratohen vendimet e reja më 1 mars. Kryeministri i Malit të Zi nuk pranoi të ulet në dialog me palët, pasi sipas tij situata është kthyer në një shfaqje politike. Sipas kryetarit të komunës së Tuzit, Nik Gjiloshaj, masat e reja kanë për qëllim hakmarrjen për shfaqjen e fundit të flamurit të Kosovës me rastin e ditës së pavarësisë më 17 shkurt, dhe jo për të parandaluar përhapjen e pandemisë. Shohim zhvillimet në Kosovë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve atje ka refuzuar deri më tani mbi 18.000 vota të diasporës, ndërkohë që rezultati final pritet të shpallet javën tjetër. Në Kosovë vijon procesi i rinumërimit të votave të rregullta, si dhe numërimi atyre me kusht dhe të ardhurat nga diaspora, një pjesë e konsiderueshme të cilave janë refuzuar. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valmir Elezi, ka deklaruar se këtë të shtunë pritet një pasqyrë plotë e numrit të këtyre votave që kanë ardhur me postë. 18.876 zarfe të refuzuara. Arsyet e mosaprovimit të tyre janë të ndryshme, por mund të kategorizohen në 5 grupe kryesore. 8.417 zarfe janë dërguar nga personat që nuk janë të regjistruar si votues jashtë Kosovës. 6.113 zarfë janë dërguar nga persona të cilët nuk kanë arritur që të regjistrohen si votues jashtë Kosovës gjatë periudhës së aplikimit, sepse nuk kanë dëshmuar kriteret ligjore. 1.268 votues kanë dërguar fletë votime nga dy herë,
2249 zarfe janë dërguar nga votues të pa identifikuar, apo kemi pasur votim grupor, dhe 829 zarfe janë dërguar nga votues të cilet kanë bashkangjitur dokumente jo valide për identifikim. Elezi gjithashtu bën të ditur se rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 14 shkurtit do të shpallen javën e ardhshme. Komisioni qendror i zgjedhjeve mund të bëjë shpalljen përfundimtare pra të rezultatit të zgjedhjeve të datës 14 shkurt. Po besojmë shumë që kjo do të mund të bëhet në fillim të javës që vjen. Sipas rezultateve paraprake, lëvizja vetëvendosje ka fituar rreth 48% të votave, e pasuar nga Partia Demokratike e Kosovës me rreth 18% dhe Lidhja Demokratike me 13% të votave. Betemi në Kosovë, Lidhja Demokratike atje shprehet të lëkundur mbi vendimarrjen për presidentin e ri të vendit, ndërsa lëvizja vetëvendosje thekson se humsit nuk duhet të pengojnë formimin e institucioneve. Presidentja në detyre e Kosovës, Vjosa Osmani, ka mandat deri në muajin maj, ndërsa më 5 prill duhet të nisë procedura për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Në këtë drejtim, Partia e Albin Kurtit shprehet e bindur se subjektet e tjera parlamentare nuk do të bëhen penges për formimin e institucioneve. Besoj që ata e kanë kuptuar edhe rezultatin, por e kanë kuptuar edhe nevojën e tyre të brendshme për një diskutim të brendshëm që shkakton një reformim të brendshëm dhe besoj që ata nuk do të paraqesin asnjë penges në formimin e institucioneve, sepse një farë forme ndonë se mund të dingloj paradoksalisht është për të mire në tyre. Por Partia Demokratike e Kosovës tregohet e prerë në qëndrimin për të mos e votuar Vjosa Osmanin si presidente. Nuk besoj që Partia Demokratike e Kosovës është votuar nga mija qytetarë që tjetë partërisë e partive tjera që le temi e kanë fëtuar këtë zgjedhje me një numër të për të malë edhe po tribun të pa aftë për të zgjedhur këtë çështje. Njëme parti opozitore se tjilë do cilë me edhe në kohet. Partia Demokratike e Kosovës nuk ka votë për zonin Osmanin si presidente. Ndërkohë, ish bashkëpartiakët e presidentes në detyrë në Lidhjen Demokratike të Kosovës shprehen në mëdyshje për vendimmarrjen që do të kenë në zgjedhjen e presidentit. Këtë vendim duhet ta marrin kryetari dhe kryesia e re e partisë dhe kjo kryesi në ikje që na solli këtë debat, këtë politik dhe zgjedhor. Dy, duhet ta vlerësojmë edhe vullnetin e deputetëve. Cila kryesi në një parti të tillë i detyron deputetët morën vendime këndej ose andej. Pse mos ta bëjnë forumin? Te e fundit e kanë fitu garët dhe ne i kemi humbur zgjedhjen. Dy kandidatët që janë deklaruar zyrtarisht në garën për të kryesuar presidencën janë Vjosa Osmani dhe kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Në një takim me politikanët serb të Kosovës, presidenti Vučić ironizoi të gjithë ata që besojnë se Beogradi do ta njohë pavarësinë. Sipas tij, SBA dhe BE po bëjnë presion për Serbinë. Presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me përfaqësuesit e partive politike të serbëve të Kosovës, duke i uruar për rezultatin e arritur në 14 shkurt. Vučić gjithashtu ka theksuar se presionet nga Brukseli dhe Washingtoni do të marrin si përgjigje durim dhe tolerancë. Do të shohim se çfarë do të thonë për marrëveshjen e Washingtonit, po e shoh që nuk po pëlqen. E vetmja gjë që do të dëshironin është që Serbia të pranojë Kosovën. Në rast ata mendojnë që realisht është e mundur, atëherë lumsi ata. Ne nuk mund të mendojmë ashtu. Më mirë t'i lëmë ata që ta tregojnë nervozizmin, ndërkaq ne duhet të vazhdojmë të merremi me fuqizimin e ekonomisë tonë. Serbia do të investojë 7 milionë euro për objektin e Universitetit në Mitrovicën e Veriut, ndërsa do të jap ndihmë prej 200 eurosh për të papunët dhe 100 euro për fëmijët që jetojnë në komunat veriore të Kosovës. Të hënën e 1 marsit, i dërguari i Brukselit për dialogun Miroslav Lajçak do të vizitojë Prishtinën dhe Beogradin. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës. Faleminderit dhe me u takofshim.